Ajo që ka ndodhë për rrugës, a, Zoti Kurti e ka dëmtu procesin e negosimit me dopsimin e kapasitit Kosovës për me negosiu. Me të rrëtë një korekt, vitit kaluar e ka marrë një vendim kogja eksperimental që pas taj u tërhëq për tavelat, të ju kujtohet? Pa. Mm -hmm, dhe si rezultat e saj, dhe nga u ka kryu një realitetën në verin e Kosovës, kur alisht e institucionet e Kosovës nuk janë prezente. Pra, s'ka kryetar komunash, s'ka prokuror, gjykatës, polistë, të gjithë ka dhëndor heqe. Dhe pas taj kjo, disi e, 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 e kryoj një, një ambjent shumë shtirë për Kosovën, dhe pas taj erdhëm të kjo marveshje. Ja, po më thoni që Zoti Kurti ka qaluar e themi në mënurën e negocimit. Menajgjimi ka qenë shumë i do. Menajgjimi... Këmi, qëpar mund të bëj një Menagjimi... kërministë ku ka një presion të fort për ta pranuar këto marveshje nga faktori ndërkomtarë? Qënë i ne kemë ditë që unifikimi i faktorit ndërkomtar, këtë ras unifikimi në mes të shteteve të bashkurat të Amerikës dhe Unionit e Evropian ka qenë shumë i ma. Ne kemë qenë bashkë me kryetorin Haradinaj në Washington DC edhe në kemë pas komunikimet e të përreta, ne kemë di që është qëndrimi është i sakë. Problemi është se për gjatë rrugës, mm -hmm. do shta kishë mujtë me pas elemente shumë të rënsishme të cilat në fund kanë degradu. Mirë, po në esencë, fokusi i Kosovës do tjetë Tani më i kësaj qeveri du jetë në dy rafshe, e para që të t'filoj zbatimin. Nuk mund është t'i eshë burë shtetas dhe të konfirmosh që do zbatosh një marveshe dhe pas t'aj të qalosh. Përshka kësa aty e dëmton Kosovën. Zbatimi i kësaj marveshe duhet ketë parasysh dy element dhe kresur. E para që në Kosovë në asni situatë, në asni rëthon, të mos kryohet një asociacioni që li mund t'a prish regullin kushtetuz dhe sistemin një shkallës të qeverisës në Kosovë.